Sikur se anoncova dhe pak më herët pas hapësirës publicitare, ne do të vazhdojmë të flasim për zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me mua në studio gazetari, aktivisti Aulon Kalaj. Aulon, mirëserdhe, faleminderit shumë që jeni në studion e A2CNN për të folur për zgjedhjet presidenciale, të cilat i ndjek me interes, por i ke edhe për zemër. Mirëmbrëma, falenderoj shumë për ftesën për këtë temë, fakt. Për këtë temë dhe për më tepër, gjithçka e tregon dhe bluza që ti ke veshur, por xhaketës që ti je me, je i fans. Kërkoj mirëkuptimin tënd, domethënë për këtë bluzë. I Donald Trump, i kandidati Donald Trump. Mund ta fokusoj edhe kamerën, besoj. Kapet, është momenti që Donald Trump me datë 13 korrik i bën atentat dhe është pak i gjakosur tek veshja dhe tek pjesa e bluzës. Po, është fjala e famshme fight, fight, fight. Dhe besoj unë është burim frymëzimi për shumë njerëz nëpër botë, jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përse e fansi Donald Trump? Përse të pëlqen Donald Trump? Në fakt unë mendoj që Donald Trump përfaqëson një ide koha e cilës ka ardhur, një ide patriotike, jo patriotizmin si nacionalizëm, por patriotizmin modern, jo atë folklorik. Duke parë këtë këndvështrim, unë gjykoj që familja, zoti dhe kombi janë udhërrëfyesi i fushatës Donald Trump në një agendë majtiste që ka kapluar botën. Ne i kemi fëmijët shumë të rrezikuar tani më në raport me prindi 1, prindi 2, LGBT-n. Amerika po kthehet në një shtet satanist për mendimin tim dhe unë besoj që ne duhet të qëndrojmë tek vlerat e mëdha që ka konservatorizmi në këtë rast i përfaqësuar nga Donald Trump. Nuk jam thjesht një tifoz i tij që ai të jetë presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po, pra atë çfarë ai përfaqëson, Donald Trump përfaqëson. Për idetë e tij. Dhe më shumë për këto, sepse ekonominë do ja ulem amerikanëve, besoj unë. Megjithëse votuesit më të shumë të tij janë ata që mendojnë që Trump do ta mund inflacionin, sepse inflacioni ka shkuar nivele të larta. Kjo është një çështje pragmatiste që i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por zgjedhjet në Amerikë unë gjykoj që rezonojnë në të gjithë botën. Patjetër. Kështu që ne prandaj dhe ne japim dhe kaq rëndësi, jo vetëm ne, por kudo në mbar planeti i jepet rëndësi Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po të kemi parasysh se kush janë Shtetet e Bashkuara, shteti më i fuqishëm në botë, nga i cili varen le të themi është përcakton ose është përcaktues. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përcaktuese sot. Kështu që ne do t'i flasim dhe këto gjatë kësaj bisede, Aulon. Por un fillimisht do të ndaleshim pak edhe tek, sepse ti ke ndjekur shumë mirë të dyja programet të dy kandidatve, çfar i bashkon dhe çfar i dallon dy programet? Sigurisht që i bashkon ekonomia, sepse të dyja flasin për ekonominë, por Kamala Harris, zëvendës presidentja, e cila synon në presidentën e 47, e para grua në kryet shtëpisë bardhë, e cila do t'ishte i lajmë, do më thënë, njërisi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ka qenë kur kjo gjë. Flet për ekonominë, por ajo ndërkohë është në pushtet, është zëvendës presidente dhe nuk ka bërë asgjë në raport me këtë. Ndërkohë që inflacioni, ushqimet e shportës janë ata që kanë penalizuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe i bashkon ekonomia, ndërkohë i ndan Kamala Harris flet më shumë për abortin, për çështje të tjera, ndërkohë Donald Trump është fokusuar tek vlerat e familjes më së shumti, mbështetet nga feja, nga shumë komunitete fetare. Do ju përmend për shembull bashkimin që bëri komuniteti musliman, komuniteti arab në tërsi në shtetin e Michiganit, që përfaqëson jo pak për 16 vota dhe futet është një nga 7 swing states. Për ata që na ndjekin swing states, Shtetet e Bashkuara të Amerikës përfaqësojnë 7 shtetet që janë të pa vendosur, janë të lëkundura, pra dhe vota e tyre. Pak më vonë do kalojmë tek kjo. Pra, doja të thoja që Trump qëndron pikërisht tek momenti i ekonomisë, Make America Great Again. Është një postulat i famshëm, i cili në fakt ja ka uazuar Ronald Reaganit, i cili ka qenë president në 80-84 dhe 84-88. A i e ka përdorur për herë të parë, por e sjell në këtë kontekst është më aktuale se kur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Teza dytë ka të bëjë pikërisht me shëndetin. Make America Healthy Again, që do të thotë ta bëjmë Amerikën të shëndetshme edhe një herë tjetër. Sërish, po kush e ka marrë përsipër këtë kauzë? Jo asë më shumë, asë më pak, për Robert Kennedy, i cili është nipi i John Kennedy-t, është një demokrat safi, por nuk gjeti asë një loj hapsire tek demokratët dhe u bashkua me Donald Trump sepse mendoj dhe shpreu publikisht që ky burr do të aqoj për para këtë qështje. Kini parasysh diçka, Bruna, të majtët në pushtet me Joe Bidenin, kanë premtuar për shtresat sociale dhe i shpallën një farë mënyrë luftë industrisë ushqimit.
Por, në 4 vitet e Joe Bidenit si president, nuk është palur asnjë ushqim kanceroz. Që thot, okay. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka të tilla, sepse sipas Robert Kennedy, Amerika për jetë gjatësi është pas Gjermanisë, pas Italisë, pas Francës dhe pas disa shteteve tjera, ndërkohë që ne Amerikën e marrim si etalon për gjithçka, për demokracinë, për shëndetin apo jo, për shumë gjëra tjera, ndërkohë në jetë gjatësi ka ndodhur kjo gjë. Atëherë çfarë ka? Ktu ka një marrëveshje midis industrisë ushqimore dhe ata që drejtojnë sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duan të ndryshojnë republikanët. Të ndryshojnë republikanët me gati kur ka qenë president Donald Trump, janë shpallur të paktën 8 ushqime. Tet element, për shembull si vaj palmës, për ta kontekstualizu, që nuk duhet lejohen më në ushqime. Dhe për këtë arsye Donald Trump ja ka besuar Robert Kennedy, i cili ka një jetë që merret me çështjen e shëndetësisë. Kujdes, ka një jetë që merret me çështjen e shëndetësisë. Dhe është një njeri që sipas sondazheve përfaqëson diku te 20 milion vota në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A do materializohet ky rezultat? Të do ta shohim nesër. Kamala Harris, përveç se një demokrate, si politikane, çfarë përfaqëson? Pra që t'ishte Kamala Harris e the pak më herë, do t'ishte një lajm wow nëse një grua do ishte për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por çfarë nuk ngjitte Kamala Harris si politikane, jo vetëm si demokrate? Po. Unë mendoj që ajo ishte një kandidate rezervë. Nuk ishte një kandidate për presidentin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte një zgjidhje e minutave të fundit e një lobingu shumë të madh të dy familjeve ose më saktë të tre familjeve. Familja Soros, familja Clintonët pra dhe Obama, të cilët lobuan që Joe Biden, i cili tani më ne kemi parë ato skenat e tij, jo. Pra u kushtëzuan kur pan paraqitjet e Joe Biden. Po, dhe e kishin detyrim përcaktim tërheqjen e Joe Bidenit, sepse ai humbi shumë përballë Donald Trumpit dhe ishte një zgjidhje e sforcuar e minutave të fundit. Kishte ndonjë zgjidhje më të mirë se Kamala Harris, majsa i ke ndjekur? Unë gjykoj që ka pasur zgjidhje më të mirë. Një zgjidhje më e mirë për shembull ka qenë